Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Periudha e verës përkon njëkohësisht edhe me kohën kur shumica dërmuese emigrantëve kthehen në vendlindje për të kaluar disa javë pranë familjeve të tyre. Pikërisht këtë kohë ata e shfrytëzojnë edhe për të plotësuar dokumentat e ndryshme që atyre u nevojiten për të qëndruar jashtë vendit, ku më rëndësishme mbetet pasaporta. Këto ditë pranë sporteleve të aplikimit për karta identiteti dhe pasaporta janë shfaqur radhët e gjata. Krahas numrit të shtuar të aplikimeve, radhët e gjata vijnë edhe sipas e numrit të vogël të sporteleve. Rallë të gjata në zyret e aplikimit për pasaport dhe kartë identiteti në rajonin numër 4 në Durrës. Ardhja e emigrantëve gjatë kësaj periudhe ka rritur numrin e qytetarëve, të cilët duan të pajisen me këto dokumenta identifikimi. Për ajo që bie në sy janë rallët, ku prindërit me fëmijë të porsalindur qëndrojnë në këtë vap, duke pritur dhe duke mos marr asnjë përgjigje. E gjithë kjo vjen si pasojë e faktit që zyrat për aplikim, të cilat ekzistonin pranë çdo gjendje civile, sot janë mbyllur nga subjekti privat koncesionar i prodhimit të kartave të identitetit dhe pasaportave. Ka qysh të njëjtën që kemi aplikuar për pasaport. Erdhëm aty të zyra tjetër, thonë nuk kanë ardhur letrat. Nga aty i sillin këtu. Këtu s'ka rradhë, këtu kemi një javë që po presim. Tashi nuk e dim se si nxjerrin. Nuk më ne japin asnjë shpjegim në zyra. Si kanë dhënë ndonjë shpjegim apo t'ju japin ndonjë përgjigje se kur do dali? Ne kemi pas për 3 ditë, po faktikisht kjo jo 3 ditë po vënë një javë, po. Dhe nuk kemi asnjë shpjegim. Tashi këtu nuk ka radhë, këtu nuk mbahet radha. Njëri pa radhë, njëri shkruan emrin, nuk po merret vesh. Ne kemi dhënë ato lekë që ta morim sa më shpejt, por nuk kemi asnjë zgjidhje. Me tre kartën e identitetit. Sa keni që priste? Po, 2 orë po. Keni marrë një përgjigje? Ka hyrë vajza mrena. Me të ndrejë për presim për pasaportën. Dhe asë rezultat nuk e. Sa keni që prisni këto? Unë sot kam marrë, nuk e se kam marrë të tjera, po së po qemi rezultat. Dhe nuk e di e të që se kur në japin. Keni aplikuar? Ja, komës kam aplikuar këto. Kam aplikuar në Shijak, sepse komonë e kam Shijak. E kam po 180.000 lekë. Dhe komë këto kam një javë, mi fjallë që shë. Dhe këtu në kanë thonë të shë që të presim vratë të pësot, janë akoma të djeshmit që të mbarën punë akoma. Një fluks i tillë njerëzish nuk mund të përballohet nga një apo dy zyra. Emigrantët ditët i kanë të kufizuar dhe si pasojë kërkojnë që të mbarojnë punë sa më shpejt brenda ditëve që do të qëndrojnë atje. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka nisur sot zbatimin e një projekti për rikonstruksionin e plotë të rrjetit shpërndarës së energjisë elektrike në zonën e spitalës. Projekti parashikon shtrimin e rrjetit kryesor furnizues të tensionit të lartë, si dhe ndërtimin e kabinave të shpërndarëse për rrjetin e tensionit të ulët. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike për realizimin e këtij projekti ka akorduar fondin prej afro 355 milion lekë. Ka nisur ditën e sot me puna për ndërtimin e dy fiderave të rinj 20 kW, fit 4 dhe fit 10, në nën stacionin 110 kW në zonën e spitalës. Ndërtimi i këtyre fiderave do të shmang një ere për gjithmon problemet e tensionit të ullët dhe mungesën energjisë elektrike për rreth 2500 banor. I pranishtëm në topunime ishte dhe Ministre Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, i cili shpret mjaft optimist për investimin e ri. Ajo që po ndodhë është ajo që e kemi thënë me ko, po zbatojmë një plan të mirë me nduar investimesh, gjatë të i vidi, investimet më mëndaj që po ndodhë në sektorin energjitit, në këto vide dhe fundit, investimi që këtë vid parashikohet nga operatori shpërndarit shkojnë në afërsisht 20 milion dolar, dhe këto anë investimet direkte që ndikojnë në përmirësimin e furnizimit me energji elektrike, në ulljen e humbjeve që do të thotë, do të japë më shumë siguri nga pikpame energjitike dhe siguri që sistemi do të eci me bazat qëndosha. Zona e spitalës si një zonë informale e qytetit të Durrësit duket se nuk do të vuajë më një problem të tillë, pasi investimi me një vlerë për 355 milion lekësh do të rregullojë një herë mirë pluhatjet e tensionit, të cilat kanë qenë të shpeshta në qytetin e Durrësit. Pa dyshim që turizmi është një industri e tërë shumë e madhe se sa vetëm deti dhe rëra. Këto e tregon edhe numri gjithnjë në rritje jahteve që ndalojnë në portin e Durrësit. Vlera dhe dëshmite e trashëgimison kulturore dhe historike janë arsyet kryesore që këta vizitor vendosin të ndalojnë për disa ditë edhe në Durrës. Pas i ankorojnë në port, ata i drejtojnë qëndrave tona historike, duke shërbyrë kështu edhe si një këmban për rëndësin që ka kultura dhe historia për turizmin.
Këtë verë në portin e Durrësit është vënë re dhe mbërritja një numri gjithnjë më të madh jatesh turistike. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit, sipas burimeve zyrtare nga autoriteti portuali i Durrësit, 7 jate kanë ndaluar në Durrës. Kjo dëshmon se numri i tyre gjatë këtij sezoni veror pritet të jetë shumë i madh sa i vitit të kaluar. Jatet vijnë nga vende të ndryshme dhe përgjithsisht janë mjete detare familjare, të cilat lundrojnë në pellgun e detit me zle, në kërkim të aventurave për të vizituar vende që të huajt nuk i kanë parë më parë. Ankorimi i tyre në portin e Durrësit është ndihmuar si nga infrastruktura e mirë, ashtu edhe nga niveli i lartë i sigurisë që siguron si porti ashtu dhe gjithë qyteti i Durrësit. Përgjithsisht ata qëndrojnë disa ditë dhe vizitorët i drejtohen qytetit të Durrësit, prej nga ku zgjedhin më pas për të shkuar drejt qendrave historike. Ky lloj turizmi ndonse i ndryshëm nga i kroçerave është edhe treguese bregdeti shqiptar, është duke u bërë gjithnjë më i njohur. Por ashtu si turistët që vinë me kroçera edhe familjet apo grupet e vegjël të vizitorëve që vinë me jate, nuk ndalojnë në Durrës për të bërë plazh, ata ndalojnë për të parë pikërisht gjërat që aty u mungojnë në jat, që janë vlerat e rralla historike dhe kulturore të një vendi të lashtë, si Durrësi dhe Shqipëria. Ardha gjithnjë më shumë jateve të tilla dëshmon se turizmi është shumë më shumë se sa vetëm det dhe rër. Do të njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Rruga e re në drejtim të Shirokës në zonën e Shkodrës duhet kishte përfunduar që vitin e kaluar, megjithatë pavarësisht se kanë kaluar më tepër se 6 muaj nga fati i përcaktuar, punimet ende vazhdojnë. Prefekti i qarkut të Shkodrës ka reaguar për gjendjen e krijuar, duke theksuar se njësitë vendore duhet marrin masa për paditjen e subjektit që kryen punimet. Rruga e re e Shirokës, nëse do të ishte gati, do të shërbente edhe si një nxitje më tepër për zhvillimin e turizmit. Prefekti i qarkut Shkodrë ka risjell në vëmendje zvarritjen e punimeve në rrugën e Shirokës. Radovani ka kërkuar që firma të vijojë punën dhe punimet të kryhen në fund të muajit korrik. Nëse nuk ndodh kështu, do të ngrej padinë ndaj zbatuesit të projektit, tha Metej Radovani. Probleme për rrugën e Shirokës me shpejtu, na ka ardhur shkresë për fondet shqiptar të zhvillimit. Ne kena thënë derin korrekt pasmarune ata rrëthime në atë kontat dhe të padisëm në përgori, nuk e di kush ka dalë taj fond të thotë shtenë derin gosht, ne i thomë atë në të fondit që mos rrinë me dy forma, ka lepa që i thonë atë në që i banë ata palmakët e rrugë Shirokës, dy fishoni ata dhe e banë edhe ma shpejt. Edhe me heret, prefekti Shkodrës Radovani ka apeluar nga njësive vendore që të jenë të kujdeshëm në hapa që hedhin, duke mos anashkaluar problemet e komunitetit që i kanë zjedhur në këto poste. Rruga Shirokës duhet të kishte përfunduar me 30 djetor të 2014, por kjo nuk ndodhi për shkak të zvaritjes e vazhdueshme të punimeve nga ana firme si përmarse. Kjo të izjatje punimeve nuk është gjithçka, por tashmë është kthyer në tradit, që sa herë fillon një investim në qytetin e Shkodrës, asnjëherë nuk dihet data e vërtet e përfundimit të tyre. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në Shkodër dhe pikërisht me potencialin turistik të këtij rajoni të vendit tonë. Këtë verë numri turistëve të huaj ka ardhur gjithnjë në rritje, duke sjell njëkohësisht edhe zgjerimin e hartës së turizmit. Krahas plazhit të Velipojës, turistët kanë treguar interes të veçantë për pasurinë kulturore dhe historike të zonës, si dhe për natyrën e bukur malore. Turizmi në Shkodër duket se është në rrugë të mbarë. Mjafton të vresh grupime turistësh që vizitojnë çdo ditë kryeqendrën e Veriut. Vizitorët janë të orientuar kryesisht nga turizmi kulturor dhe mjetet me të cilat përshkojnë këtë qytet janë të ndryshme, duke nisur nga motoret, bicikletat, kamperat, ndërsa më të zakonshëm janë autobuzët. Megjithatë, kozgjatja është një nga sfidat me të cilat përballet turizmi në Shkodër. Vizitorët e shumë shprehin impresionet e para për metropolin verior, ndërsa pohojnë se dëshira tyre është rikthehen dhe të kenë kohë të mjaftueshme për të njohur me historikun e këtij qyteti të lashtë. Atraksionet e spikatura për turistët janë pedonalia e qytetit të Shkodrës, Kalaja Rozafa, Fototeka Marubi, Liçeni i Shkodrës, plazhi Velipojës dhe zonat malore. Janë të shumta motivet pse një turist duhet të përzihet si destinacion Shkodrën, ndërto mund të rëndisin pozitën gjeografike, historinë, mikpritjen, kuzhinën, për larmin e aktiviteteve që zhvillohen për çmime konkurruese, pasi Shkodra është një nga qendrat historikisht më të rëndësishme në rajonin verior të Shqipërisë, ndërkaq një pjesë e tyre i rikthehen Shkodrës për të parë ndryshimet dhe për të gjetur mënyra të riarkëtimi. Pas qëndrimit disa ditor në Shkodër, ata ndjejnë keqardhje që po lënë këtë qytet kaq të bukur për t'i rikthyer rutinës së tyre të përditshme.
Një tjetër zjarr ka goditur dyqanet në qendër të qytetit të Cërrikut, një dyqan veshjesh është djegur plotësisht, pasi zjarrfiksit e kanë patur të pamundur të shpëtojnë mallin në përfshirje nga flakët. Hetimet e para kanë treguar se shkaku i zjarrit ka qenë një shkëndijë elektrike, por ky është rasti i dytë i djegjes së një dyqani në Cërriku faji mbetet energjisë elektrike. Një tjetër dyqan butik në qendër të qytetit të Cërrikut është djegur plotësisht nga flakët e zjarrit. Butiku ndodhet përballë bashkisë së qytetit. Shkak i rënjes së zjarrit ka qenë një shkëndije elektrike. Ndonëse zjarrfiksja dhe forcat e policisë së Cërrikut kanë ardhur në kohë në vend ngjarje, ato s'kan mundur të shpëtojnë nga dyqani qoftë edhe një fustan. Vlera e dëmit në këtë dyqan llogaritet gati 10 milion lekë të vjetra. Butiku tregtonte veshje për femra dhe për burra, si këpucë dhe artikuj të ndryshëm kozmetike. Zjarri ka qenë për masave të mëdha. Zjarrfiksi dhe pronarët nuk kanë mundur të shpëtojnë asgjë. Në proces verbalin e pareqitur nga zjarrfiksi derisa shkaku i rënies së zjarrit në këtë butik ka qenë një shkëndije elektrike. Ky është butiku i dytë në qendër të qytetit që merr zjarr nga një qark i shkurtër elektrik. Pa kohë më parë në qendër të qytetit u doq plotësisht edhe një tjetër butik. Në qytetin e Burrelit dhe në zonat përreth, drejtoria rajonale e shëndetësisë ka nisur zhvillimin e një fushate sensibilizuese për të mbrojtur nga rrezet e diellit dhe temperaturat e larta. Kategoritë më të rrezikuara mbeten të moshuarit, të sëmurët kronik, fëmijët e vegjël dhe gratë shtatzëna. Specialistët e shëndetit publik në MAT bëjnë të ditur se vijon shpërndarja e materialeve edukuese me qëllim që këto ditë nxehta të kalohen me sa më pak shqetësime. Për shkak të temperaturave të larta që kanë mbërthyer vendin në muajin korrik, zyra edukim promocionit pranë drejtorisë së shëndetit publik MAT ka nisur një fushatë sensibilizuese për të shmangur pasojat e rrezatimit të fortë diellor në këto ditë të nxehta. Fushata është përqendruar në dy grup moshat më të rrezikuara, si fëmijët dhe mosha e tretë. Marie Lala, specialiste edukim promocionit në drejtorinë e shëndetit publik MAT, sqaron më tej. Në kuadër të sensibilizimit për popullatës mbi temperaturat e larta dhe mbrojtjes ndaj rrezatimit të diellor, zyra edukim promocionit, pra ndërshërpës MAT, ka bërë një sër aktivitetesh dhe ka si qëllim kryesor që për popullatën të mbrohet nga ky nxehtë që temperaturat kanë arritë maksimalisht edhe dëmet që shkakton ky rrezatim diellor tek grupet që janë me rrisqe, si moshën e tretë, fëmijët, gratë shtatzëna, të smurët kronik që janë të smurët kardiovaskular, diabetikët, me hipertension, pra kujdesi është fokusuar, kujdesi nga këto grupe, të cilet në muajin korrik kemi bërë disa aktivitete, kemi fokusuar të mosha e tretë, të qendra moshës e tretë, afër të palati kulturës, se si këto të kujdesen gjatë ditës në këto për të mbrojtur nga rrezet e diellit dhe të temperaturat e larta të cilet japin një goditje të parikthyeshme. Gjithashtu kemi shkuar edhe tek fëmijët në pishina, mos të dalin në pikun të nxehtit, nga ora 11 deri në 4 nuk duhet të dalin në për pishina të bëjnë plazh, pasi rrezet e janë shumë të forta dhe dëmtojnë lëkurën, duke shkaktuar atëherë dëmtime të lëkurës e tjera. Edhe tek gratë shtatzëna jemi fokusuar, sepse janë personat me më risk të cilat i japin dëmtime si grave dhe në dëm të poshnjës. Por cilat janë mënyrat për të luftuar të nxehtin e madh dhe rrezet e dëmshme të diellit? Albana Lika, infermier pranë zyrës edukim promocionit, me së tjera thot se masa e parë që duhet bërë është mos ekspozimi në diell nga ora 11 deri në orën 17. Nga ana tjetër, Lika thot se një kujdes i madh duhet bërë edhe gjatë larjes në det, lumenje gjetk. Në këto raste nuk duhet që të hysh më njëherë në ujë, pasi rrezikohesh nga goditjet në zemër ose siç njihet ndryshe arrestet kardiake. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Vera ka sjell rihapjen e shumë bizneseve sezonale për gjatë plazheve të qytetit të Barit, siç ka sjell edhe përpjekjet e krimit të organizuar për të përfituar prej tyre. Në një rast të tillë, një prej bizneseve ishte kërcënuar me gjop, por ndërhyrja e autoriteteve ka qenë e shpejtë, duke sjell arrestimin e tre personave, të cilët kishin nisur vendosjen e gjobave tek bizneset në plazh. Kundër përgjigje e shpejt autoriteteve në Bari ka sjell neutralizimin dhe arrestimin e tre personave
të cilët u vendosnin gjoba bizneseve të sapo qelura për gjatë plajit të qytetit. Grupi prej 3 personash kishte hyrë në një prej bizneseve tregtare në Bregdet duke kërkuar 5.000 euro. Në rast të kundërt, dyqani edhe mund të dëmtohej nga ndonjë fatkeqësi, siç mund të ishte zjarri. Por administratori i dyqanit u ka kërkuar atyre të kthehen pak më vonë, pas disa orësh, pasi nuk ishte të hollat e mjaftueshme për të paguar shumën prej 5.000 eurosh. Gjatë kohës që ai priste 3 personat që të ktheheshin, administratori i dyqanit lajmëroi autoritetet të cilët përgatitën gjithçka për të dokumentuar bisedën që do të ndodhte. E kur ata u kthyen, gjithçka që ndodhi u regjistrua, duke qenë një provë qartë kundër 3 personave. Ata u prangosën menjëherë ndërkohë që hetimet kanë nisur për të zbardhur origjinën e këtij grupi dhe se cilët klan mafiozi përkisnin ata. Zbulimi i detajeve të tilla pritet të zbardhë dhe faktin se cili klan mafioz i barit ka marrë nën kontroll mbikëqyrjen e bizneseve përgjatë zonës bregdetare. Kjo pritet të ndihmojë si policinë e shtetit me qëllim parandalimin e rasteve të tjera të ngjashme, ashtu edhe prokurorinë antimafias për të shkuar deri në fund hetimeve kundër krimit të organizuar. Ndërkohë, përmes zbulimit të këtij rasti dhe arrestimit të autorëve, drejtuesit e policisë së shtetit në Bari u kanë bërë thirrje bizneseve që të denoncojnë çdo rast gjobvënie, pasi ato do të hetohen deri në fund pa asnjë lloj neglizhence. Greqia ka shlyer borxhet e prapambetura ndaj Bankës Qendrore Europiane dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar, duke çliruar veten nga pesha rënd dhe imazhi i keq që ishte krijuar për vendin. Megjithatë, betejat për kryeministrin Aleksis Tsipras nuk kanë të mbaruar. Sot ai do të jetë përsëri para deputetëve për të kërkuar miratimin e një pakete tjetër reformash ekonomike. Gjasat janë që paketa do të miratohet, por zërat kundër nga brenda mazhorancës ende nuk janë shuar. Kryeministri grek Aleksis Tsipras do të përballet përsëri sot me deputetët në një seancë që pritet të zgjasë shumë deri pas mesnatë, në cilën do të diskutohet paketa e dytë e reformave ekonomike. Parlamenti grek do duhet të miratojë edhe atë para se të nisë zbatimi i marrëveshjes së re të kredisë me Bashkimin Evropian. Megjithatë, masat që parashikon kjo paketë e dytë janë më shumë të natyrës strukturore dhe nuk prekin drejt përsëdrejti publikun. Deputetët duhet të miratojnë disa ndryshime të rëndësishme në kodin civil, me qëllim që subjektet private të kenë më shumë mbrojtje ndaj padive civile. Këto ndryshime do të rrisin mbrojtjen ndaj biznesit, e veçanërisht ndaj biznesit të huaj që do të investojë në Greqi. Në anë tjetër, ndryshimet do të përshpejtojnë procedurat para sistemit të drejtësisë në rast të padive të tilla. Njëkohësisht, Parlamenti grek duhet të miratojë edhe direktivën e Komisionit Evropian që siguron depozitat në 100.000 euro. Në këtë paketë duhet të përfshiheshin edhe disa ndryshime ligjore për të rritur taksat ndaj fermerëve, si edhe për heqjen e të drejtës për të dalë në pension të parakohshëm. Por këto ndryshime janë shtyrë për të diskutuar në muajin gusht. Pavarësisht se vendi është duke marrë frymë disi më lirisht, gjendja është tepër e vështirë. Me ndihmën prej 7.2 miliardë euro nga Banka Qendrore Evropiane, Athina arriti të shlyejë borxhet e prapambetura si ndaj Fondit Monetar Ndërkombëtar, ashtu edhe ndaj vetë Bankës Qendrore Evropiane. Por mazhoranca e kryeministrit Tsipras, veçanërisht partia e tij Syriza, vijon të jetë e lëkundur. Zërat kundër nuk kanë munguar. 32 nga 149 deputetët e Syrizës përsëri kanë bërë të ditur se do të votojnë kundër, ashtu siç votuan edhe gjatë paketës së parë të reformave. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 si dhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë, televizionin Adrianet mund të ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139 si dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opcionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.